Moti merr kthesën në fundjavë, ja sa do të shkojnë temperaturat. Moti në vendin tonë për këtë fundjavë pritet të jetë me kthjellime dhe vranësira, por pa reshje shiu. Temperaturat do të arrijnë deri në 26 gradë Celsius dhe dielli do të jetë prezent gjatë gjithë ditës. Sipas meteorologes së Metoalb, Lajda Porja, mbrëmja e sotme do të ketë përmirësim të motit dhe ndërprerje të reshjeve të shiut. Në mëngjes do të ketë një rënje të temperaturave, ku në zonat malore pritet që termometri të shënojë 3 gradë Celsius, ndërsa për javën që vjen, pritet që të jetë me diell dhe me temperatura relativisht të larta.